Ndërkohë do ndryshojmë pak sferën e diskutimeve së bashku, zoti Krasniqi, për të folur pak për Kurtin dhe Osmanin, dy eksponentët më të rëndësishëm të politikës në shtetin e Kosovës, por që shihet qartë në lëvizjet apo në reagimet e tyre zyrtare që ka patur, mund themi, një ftohje në një distancim në raportin e tyre. Në fakt, duhet theksuar se kjo vure edhe në incidentin që u përfshi Vjosa Osmani në aeroportin e Maqedonisë së Veriut në Shkup, ku nuk pati një reagim nga ana e kryeministrit Kurti. Pse ka ndodhur, mund themi, distancimi dhe largimi i tyre, apo kjo ftohje, nëse mund ta konsiderojmë të tillë, dhe a mund të ndikojë kjo ftohje apo ka qenë motiv kryesor që nesër, pse jo, në politik të ketë polarizima? E para, ne duhet ta kuptojmë që dy këto, domthonë këta aktër, në këtë rast kryeministri i Kosovës zotit Kurti dhe presidentja zonja Osmani, vinë nga dy subjekte politike të ndryshme. Për kryeministrin dihet që është lideri lëvizjes vetëvendosje, por njëkohësisht edhe zonja Osmani në zgjedhjet e fundit ka garuar si një subjekt, po e quaj ashtu, politik, i ndarë nga lidha demokratike e Kosovës, dhe normalisht duke pas parasysh që jemi shumë afër zgjedhjeve, që është presojmë që vitin e ashëm, muaj janar apo muaj shkurt, si mas regullave apo datave të përcaktuara kushtetuese, shpresoj që do të mbahen në muaj në shkurt, ka një garë, mund është shumë normalje që në këtë situatë ku përjafrojmë i zgjedhjeve, ketë një garë në mes këtyre dy aktereve, por nuk e mendoj që mund ketë ftohje saj përket interesit shtetërorë, mbrojtjes e interesave shtetërore të Kosovës, sepse kanë qenë, vazhdimisht kanë qenë në një linje të gjitha veprimet të cilat i ka marë qeveria Kosovës, vazhdimisht janë mbështetur nga presidentja zonja Osmani. Po themi edhe njëherë, nuk shoh diçka polaritet personal, përveç një përpjekje për ta reflektuar opinionin publik që në zgjedhjet e ardhshme sa do pak lista guxon, nëse del si listë qoftë e vetme apo qoftë të bashkohen ndonjë subjekt tjetër politik që në këtë rast do duhej të shkonin bashkë prapë me lëvizjen vetëvendosja. Kjo është pikpyetje e madhe, mirë po, është një garë në heshtje që nuk kuptohet domethënë mirë nga opinioni publik, mirë po personalisht e shoh si një garë politike para për shu e shtu furtunës që në apret, dhe më thonë, për zgjedhjet e ardhshme që do t'jenë dërsa zgjedhjet më interesante, apo një garë më interesante që nga, dhe më thonë, vitin 1999, sepse tani më subjektet politike paka shumë janë përcaktuar edhe ideologikisht, ka edhe alianca jashtë zgjedhore, njërë që bëhet një garë, po supozoj për shembull kemi një aliancë mes partisë AK-s, zotit Haradinaj, me Nismën, pastaj kemi një afrim të qëndrimeve të partisë demokratike Karshi lëvizjes vetëvendosje, sepse kemi pas një vizit të kryeparlamentarit zotit Konjufca në Hagë, konkretisht protagonistëve kryesor të partisë demokratike. Për mua kjo jep për të kuptuar, dhe në këtë vizit cilën e ka bë zoti Konjufca, mendoj që lista Guxo e ka pasur si një përpjekje, apo si një mundësi që ata të anashkalohen, apo të humbin atë peshën cilën e kishin në zgjedhjet e vitit 2021. Kjo është, po them edhe njerë, normale, një garë politike që bëhet për pushtet, mirë po nuk shoh divergjenca në via kapitale të këtyre dy protagonistëve në interes të mbrojtjes së shtetit Kosovës. Sa i përket rastit të Shkupit, kryeministra, domethënë ministra e punëve të jashtme zona Gërvalla vije pikërisht nga lista Guxo, që është pjesë e subjektit politik të presidentes së shtetit, dhe se mendoj unë që gjitha ato lëshimet të cilat janë bërë në aeroportin e Shkupit
dhe duhe Ministria Punëve të Jashtme merë përgjegjësinë kryesore, sepse ka ndohë deri te ai skandal, po e quaj, sepse me gjithatë ka qenë një skandal, mirë po këto janë çështje shtetërore në mes dy shteteve dhe nuk dua të interferoj më tutje për rastin, sepse akoma nuk ka, dhe më thënë, një raport zyrtar. Zoti Krasini, më citove pak më parë, madje ju tregove shumë i kujdesshëm në terminologji kur the që mund themi kahje politike apo ideologji që afrohen. Mund të përkthehen këto afrime në koalicione para zgjedhore? Po, në bazë asaj që shoh, lëvizja vetëndosje akoma është e fuqishme, domethënë në zgjedhjet e ardhshme shihet si një subjekt politik që do të ketë protagonizmin zgjedhjet e ardhshme, përqindja mund të lëviz, dhe në spektrin opozitar, e shohune që ka një garë, se kush mund tjetë nëse po supozoj, lëvizja vetë vendose nuk mund të arri, dhe më dhe numrat si e vetëme, dhe ka një garë se cili subjekt politik mund të afrohet, dhe më thonë, për një koalicion të mëndshëm në qeverisjen e ardhshme. Dhe kjo garë, sa kumë pa une, luhet mes dy subjekte politike. Luhet mes PDK-s dhe koalicionit aktual që në bazë disa deklarateve që i ka bërë zoti Radina, edhe për kundër që ka qenë kritik në disa momente, mirë po me gjitha te e kalon derë në hapër që mund të kyqet në një qeverisit mundshme të ashme. Nuk e shoh lëvizjen lidhen demokratike dhe Kosovës i mundësi, sepse për fat ndoshta jo të mirë të saj, nuk ka një strategji opozitare për lidhe demokratike, kreju i saj nuk shoh që ka një dinamik përveç një retorike më shumë demagogike, se sa konkrete, sepse një subjekt politik i madhë si s'ka qenë lidha demokratike, do duhet të ndërtonte një platform karshi qeverisës aktuale, dhe del me atë platform me raste konkrete se ku nuk është qeverisur mirë, apo ku ka dështuar, po supozoj, qeverisja aktuale, në njërë që ta bindë opinionin publik se këta me të vërtet kanë një program qeveritar adekuat që do të mund të kontestante një fitore të parafërt me të vitit 2021 të lëvizjeve të vendosjes. Nuk ka pas një union apo një unitet të spektrit opozitar në Kosovë përveç një protagonizmi demagogjik, jo konkret, disa deklarata më shumë të përgjësuara se sa konkrete, vazhdimisht janë atakuar apo janë kritikuar veprimet e qeverisë në veri, që kjo faktikisht po i kushton dëmshëm opozitës, sepse veprimet e qeverisë i gjithë opinioni publik që e donë Kosovën, i shesti veprime pozitive, sepse një teritor cilën për 23-24 vite nuk e pas mundësi fare ta kontrollosh atjes, tani më ne kemë rezultate konkrete që veriu i Mitrovicës definitivisht kontrollon nga strukturat e sigurisë, domethënë të Kosovës, por në bashkëpunim të ngushtë edhe me faktorin ndërkombëtar siç janë Petrasfori dhe të gjithë mekanizmat të tjerë të cilët janë të involvuar në Kosovë sa i përket mbrojtjes së sigurisë. Kjo mendimi im është që në bazë të asaj çfarë shoh në teren, mendimi im është që opozitës po i shkakton dëm, sepse do duhet të rreshtoheshin me qeverinë sa i përket veriut Mitrovicës, në mënyrë që sadopak të reflektonin që janë pro konstitucionalizmit shtetëror edhe në atë pjesë, jo të dalin me deklarata vazhdimisht kritike të veprimeve të qeverisë, domethënë Kurti, veriun e Mitrovicës. Tani me qytetarët kanë filluar të vizin lirë shumë atje, edhe për kundër që ndoshta me një dozë të frikës për ndonjë intendent eventual, mirë, por me gjithatë
situata në teren jep për të kuptuar që megjithatë po shkohet drejt stabilitetit në atë pjesë, edhe përkundër që ka apo mund të ketë tendenca për ndonjë incident apo konflikt të mundshëm siç ishte ai i vitit, domthonë vitit kaluar. Nuk përjashtohet si mundësi, mirë po supozoj apo po mendoj që institucionet e shtetit të Kosovës në bashkëpunim me strukturat e sigurisë të Kosovës tani më janë vigjilent, vëmendshëm, jashtëzakonisht vëmendshëm, dhe se nuk e besoj që mund të ndodhë në mënyrë spontane diçka e tillë, përveç nëse mund të ketë një organizim për çështje të caktuara, sepse nganjëherë konfliktet eventuale çojnë deri te një zgjidhje që kërkohet nga aktorët kryesorë në politikën e madhe, po qoj ashtu, sepse akoma në Serbinë disa çështje nuk janë të zgjidhura, sidomos sa i përket territoreve të cilat ajo i ka, domthonjë, i ka marrë në dëm të qinjet të vet, sidomos në dëm të shqiptarëve, dhe se unë po shpresoj dhe kam besim që do të ketë një ristrukturim kuptive, formën se si do të ndodhë ajo mbetet shihet, por duke i besuar gjeopolitikës aktuale, besoj që do të ketë një ristrukturim të Ballkanit në ndoshta në 3-4 vite të ardhme. Pritet që si do të përfundoj lufta në Ukrainë dhe pas përfundimit luftës në Ukrainë, kur faktikisht do të bie tërësisht ndikimi rus në Ballkan që përmes Serbisë e ka realizuar, faktikisht Serbia do të pushtetet për murin dhe do t'i pranojë gjitha kërkesat e fuqive të mëdha në këtë rast perëndimore. Zoti Krasniqi, faleminderit për gjitha analizat që keni bërë në këtë moment në Euronews sa i përket zhvillimeve në veri, që është vendi tensionuar në fakt, dhe raportit Kurti Osmani. Faleminderit.